Ju llogaritët që rreth 25% do të jetë sipas jush e mbyllur. Lista dhe pjesa do të jetë e tjetër do jetë e hapur. E mbyllur po 25%, po. 25%. Llogaritë që janë bërë nga ekspertët tregojnë gjë tjetër, edhe nga opozita madje, por sot ka patur një amendament në parlament nga disa zonja deputete që kërkojnë atë 1/3 e kuotave gjinore edhe te kjo pjesa e listës së hapur. Nuk e garanton kjo lista e mbyllur kuotat gjinore, zoti Gjiknuri? Përfshi këtu dhe intelektual, akademik, pra pjatën që ju doni të ruani në përfaqësim? Garanton lista e mbyllur pjesën e kuotave gjinore, por vjen në rrezik te pjesa e listës të hapur, sepse mund të ndodhte që ata që ishin fitues me një vot më shumë, do të siguronin një renditje pa marrë parasysh kuotën gjinore dhe këtu mund të dëmtoheshin gratë mase, ose burrat, mund të jetë edhe kundërta, ato nuk e di. Pra, në këtë pikpamje kam propozuar një amendim që për mua është i pranueshëm që një në çdo 3 emra në pjesën fituese, pra, nëse themi në Tiranë ka 3 mandate më shumë një subjekt dhe këto 3 mandate janë 3 burra rresht, i treti do zëvendësohet me gruan që ka marrë më shumë vota. Pra, dhe ky është një lloj diskriminimi pozitiv, që prapë shkojtë ajo që unë thash. Diskriminimi mund të jetë pozitiv në aspektin gjinor, por nuk është e ndershme në vullnetin e qytetarëve. Po mi më ndesh me skaqen se unë jam grua, dhe sipas duhet marr flamurin dhe të mbroj gratë, dakord jam. Po e rëndësishme është kemi ca gratë zonjat në parlament dhe që punojnë për qytetarët dhe që ngrenë zërin, jo gra për shkak të listës apo kuotave gjinore që ka 4 vjet nuk e kemi dëgjuar donjëherë zërin kush janë. Tash këto gra do të fitojnë. Dakord, në dakord, por të se gjykoj do të unë kush është zonja dhe pazonja, këto e gjykojnë qytetarët dhe partitë politike që zgjedhin, dhe partitë nuk janë të prirur të zgjedhin njerëz pazot, se shkruaj ideja se ku partitë janë streha, sikur fshehin aty vetëm fugjitiv dhe njerëz që duan të dalin publikut. Po nuk merren votat posa që politikan aktiv dhe me lidhje në terren edhe me njerëz me reputacion, se nuk të votojnë as partinë, po pa emra që nuk i përfaqëson njerëz. Dhe nga kjo pikpamje është e gabuar që më merret më shumë. Nga ana tjetër duhet të them që është diskriminim pozitiv, po pikrisht prandaj them nuk ka sistem totalisht pasur, pra ideja të gjithë në garë, të gjithë barabartë, asnjë lloj balance për të marrë parasysh interesin publik, se edhe kuota gjinore përfaqëson një interes publik. Thash, ndryshe do të ishim sistem parapolitik. Çfarë sistemi parapolitik? Mos ketë më parti politike, populli thot kandidat, çdo njëri del kandidat, kush më shumë vota, siç kanë qenë diku ato këshillat e plisisë, edhe le të krijojë një turm aty parlament që secili përfaqëson veten e tij dhe elektoratin e tij, dhe hajde pastaj bëj qeverisje ndërto të ardhmën Shqipëri. Juri, kam një koment shkurtër edhe një pyetje pastaj për zotin Gjiknuri. Tani gjitha këto bisedat që janë duke u bërë ndërkohë që dhe ato fjalimet që janë duke u mbajtur në parlamentin shqiptar janë kë si puna e kofinit pas të vjelit, sepse shikoj çfarë ka ndodhur. Një gjë kaq e rëndësishme dhe që po duket ndërkohë që është në veprim, që ka debat, që vetë këta të dy palët përdorin gjithë farë lloj alibirash për ta mbrojtur. Këta thon pa zotin Gjiknuri tha po na prishet uniteti partisë, andaj Bylyk Bashi thot jo po gratë, pas fustanit të grave ai tjetri sepse nuk mbrojnë dot thelbin e gjithë kësaj. Pse ndodhte gjitha kjo? Dhe pse diskutojmë kot neve në këtë fakt? Sepse këta e kanë mbyllur paktin, po e quajnë fjalën më të mirë paktin. Këta e kanë mbyllur paktin, por këtu për të diskutuar është mënyra si e mbyllur paktin. U shkatrua një komision bipartizan, kur i priti dhe zotin Gjiknuri, dhe zotin Alibej, ose Beja, filluar raportime të shoqërive civile, të ekspertve, të medias, të gjithë, qarë kishin propozime, tjere tjere, e shkatruan atë. Filluan, bën një komision, gjasë me komision diçka okulte, grupi dialogu, tre muaj vesh, resh nuk e morën vesh, sa heru blodhën, qëfar folën e tjerë dhe pa pritur, para 24 orësh, ja po ju jap 28 orë, nxjerri një draft, bledhin urgjent komisionin e ligjeve, mund kishte një seancë para prake, siç po bëhet sot, pa vajtur. Dhe sepse mund të në seancë siç doli sot një amendament, siç është dorëzuar dhe diem duket një nga zoti Basha. Dhe çfarë bën? E bën në komision të ligjeve dhe kanë hedhur për votim. Dhe ne tani gjithë kanë hedhur, këta e kanë kryer punën dhe ne edhe kërkojmë burrë në për këtë lumin që kanë ashtu të dy palët. Kush është thelbi gjithsej? Thelbi gjithë kësaj është që ajo që më vjen keq mua, nuk më vjen sepse 2008-a, që është kjo në thelb dhe diçka më keq, është që këta përveç se
këtu gjithë kjo klasë politike i ka hequr dinjitetin shqiptarëve, po të paktën ata e zgjidhin duke u larguar ose në mënyrë të tjera. Këta po heqin dinjitetin dhe vetes, dhe kjo po duket qartë. Ne shikojmë në parlament dhe majtas dhe djathtas që thonë, dëgjo, do ishte mirë majoritaria, është duhet edhe ajo të dalin vetë të tjerë, po partia. E kupton? Çfarë dinjiteti mund të kesh kur se edhe në kohën e Enver Hoxhës, u mbushën burgjet plot. E di pse u mbushën, se kishte njerëz që thoshin nuk e ka mirë partia, dhe atëre, kurse sot jo, nuk guxojnë dot partia, thon. Iku kjo. E dyta, e gjitha kjo që po ndodh është një komedi, se komedia të kënaq, qesh. Po kjo është një përshtirosje, sepse çfarë ndodh? Shikoj këta të opozitës, se këta janë në rregull, ëh? Këta janë, për mendimin tim, janë në rregull, çfarë dosh, deshën i marrën e tjerë. Po kish në opozitë. Pyetja kjo është opozita pse ra dakord? Po pikërisht pra, të bëhesh në opozitë. Sepse çfarë është ajo vota e personalizuar? Ajo energjizon dhe opozita, kjo opozitë, o ka nevojë kjo opozitë për njerëz që të energjizojnë elektorat, se këta janë në rregull, këta janë të kalcifikuar. Qartë. Nuk e ka. Ja pyetjen Gjiknurit, Polim. Pyetja, do të Gjiknuri, meqense e mbron dhe jetë drejtues i saj. Tani, juve vetë si personazh politik, po dhe si individ. Jeni një politikan shumë i njohur, bile si jeni para Edi Ramës në kuptimin, si socialist po flas. Jeni ministër, gjithandej, sekretar i përgjithshëm, kryetar grupi, njeri i terenit. Zoti Dash Sula ju tha, madje edhe jeni dhe shumë i bukur sot në parlament që bëtë ato shaka. Ikse për veten që bukur të shëtuar si unë, dhe. Njëkohësisht, jeni identifikuar dhe me termin politik elektoral si zoti që shkaktoni dhe tërmete. Pyetja ime është kjo. Juve vetë që keni gjithë këtë cilësi, gjithë këtë e tjerë, do mund të thoni do të publikisht të futeni të kajo me që janë të 75% që si pas jush për të mbledhur vota atje? A shi, komenti dhe pyetja jo dhe nuk janë serioze, kështu që unë nuk meritoj të përgjigjem asaj në tërsinë asaj. Sepse të thash këtu po bëhet fjalë për sistemin. Se ku jam unë nuk ka rëndësi. Nuk kam problem unë kudo që t'jem. Por tu po flasim jo nisëm me interesi personal. Lutëm dhe shi. Ta shi të gjohë në lerë këto se këto janë më bete që s'kam lerë. Qa do bëhet? Ma për shpyti të zbiko. Ta shi jemi para këti fakti. Poli, lutëm dhe shi. Se të gjohë, të respektohë dhe lerë në fund. Tu po flasim për një sistem politik që balanson organizatën politike, zgjedhën e njerëzve. Dhe unë këtë e besoj dhe këtë e ka gjithë bota, nuk ka këshu sisteme që fute njerëzit bashibozukët, leshohën aty, ka mund njerëz atje, sepse do të prodhoj gjërat pa manazhuara, do të prodhoj sisteme politike në parlament që nuk do kesh mundësi të formosh dot as qeveri, për kundrezit do të coptohen si ato plaçka atje dhe Shqipëria do shkoj keqe më keqe, edhe për mungesën e kulturës demokratike që ka. Ta shi, a kam problem partit politike në Shqipëri? Po kam probleme, po tjetër. Dhe duhet përmirësohen me kohën, nuk diskutohet të se mohon njëri. Por që të mendosh ti që gjithë kjo formulë i shkoka në dëmë qytetarëve, po t'jena shu qytetarë, pse do votojnë partitë socialiste? Pse do votojnë një parti politika ata që fshika njerëz, i paska njerëzit të papëlqyeshëm për masën, dhe na dit kërka që një parti i fitoka këto, po t'ishe këshu, dhe këta njerëz të mirë që i energizohë në shoqërinë shqiptare, le të formon një parti të re, një grupin të ri dhe të bëhen ata të mëdhej. Kështu që unë nuk ta pranoj këtë logjik dhe mendoj që sistemi që kemi mund mos jetë më i mirë mundshëm, por sistemi kushtetues është sistemi që kemi rënë dakord. Dhe në fund të fundit me këtë sistem kanë dalë edhe këta zotrit që flasin dhe që ankohen sot. Dikur thoshin Hersi na pengon, iku dhe Hersi, thash 3 mandate thyeshin nga Hersi. Tash janë 40 e ca mandate në lojë. Kështu që ka një përmirësim. Gjiknuri, pjesën për i bukur i shëmtuar, tash këto varet ç'a sheft e njeriu, kështu që mos mi thuaj. Me ishte këto ishin replika që bën sot në parlament, nuk i bëm ne. Jo se bëj edhe një zonjë aty, bëj edhe një zonjë replik po. Jo, mirë.